Përfunduar dhe ndeshjet e dyta në grupe dhe ka skuadra që 90 minutat në vazhdim do t'i luajnë sa për statistik. Të gjitha tash përflasin portugalisht, nga ana tjetër kanë siguruar vazhdimin më tender, sa serbët të cilët u morën më shumë me çështje nacionaliste kanë kryer një vetvrasje ndaj Kamerunit. Edhe Holanda ka shansin e madh për të kaluar në fazën më tej, ndërsa nga ana tjetër Irani dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë kthyer në një ambient provokimesh sfidën midis tyre, por ka një ambient ku futbolli është bio dhe është pikërisht ishulli britanik që na sjell derbin midis Anglisë dhe Walesit. Për këto dhe shumë të tjera do të flasim këtu në studion e sot në Botëror me të ftuarit tan. Përshëndetje Klodiana Shala, ish atlete, kënaqësi që jemi së bashku. Arbra Bilalia, i mirë mëngjes, kënaqësi që jemi së bashku, specialist futbolli. Klodi, ti e ke prekur nga afër Katarin aty kur atëherë kur bëja Botërori Atletikës. Na trego si ishte si eksperiencë. Ishin vërtet të gjitha para 10 vitesh, të gjitha këto rregulla strikte si ishte ta pretoje nga afër. Po të dilje jashtë resortit në Katar, në Doha kam qenë dhe unë, absolutisht që kishin rregullat e veta, pjesa e disa vendeve që duhet ishte mbuluar, pjesa e alkoolit që u dinte po ne këtë sportit. Nuk bëhet fjalë. Ishte edhe pjesa luksit që aty shpeshherë kam thënë nëse doni të shikoni të gjithë botën në një vend, e gjeni në Doha. Aty shikoni Venecien, aty shikoni Parisin, aty shikoni Romën, aty shikoni Milanën. Kështu që gjithë bota është aty e ndërtuar nga... Klodi, po përsa i përket aerit, kohës, vapës, lagështirës, si ishte për një sportist? Në fakt, me thënë të drejtën, nuk është që kemi pasur probleme. Atë muaj nuk e mbaj mend saktësisht, ndoshta do kemi qenë shtator. Po. Sepse shumë botërorë dhe europiane që ka marrë pjesë, nuk e mbaj mend tani sakt fare. Por jo ndonjë wow për të alarmuar në atë, sepse zakonisht normale. Është normale sepse zakonisht edhe këto kohën e gjejnë kur dhe koha është normale për sportin, okay. Nuk është, është atmosfera. Po skuadrat më sa i kanë ndjekur nga ana atletike, si të janë dukur? Kanë bërë pjesë e profesionit tënd? Dalohet, sepse dihet, gjëja kryesore e sportistëve të futbollit botës së shtetit është atletika numër 1. Baza kryesore, po të shikoni Ronaldo në shpejtësia, muskujt e barkut, muskujt e këmbëve, Messi në shumë e shumë sportistë tjerë, po marrim këto. Se ka dhe goxha sportistë të talentuar që kanë dalë. Por baza kryesore është atletika. Nëse një sportist përfundon 90 minutëshin akoma me frymë, dhe me një shpejtësi maksimale i bjen që atletika është numri 1 për futbollin. Arbri, pavarësisht që futbollistët nuk nuk janë gjendje. Çfarë ndjesi e të jep Brazili pasi kemi parë dy sfida? Brazili është skuadra me Neymarin në fushë dhe pa Neymar. Brazili për momentin është skuadra më e kompletuar, skuadra e cila edhe teknikisht dhe taktikisht, po edhe në ana mentale kam shtypjen është ekipi i cili ofron spektakl në 90 minuta. Është e vështirë ti ta përballosh, është e vështirë që ti qëndrosh për 90 minuta mbrapa, sidomos trezhë sulmit, që pjesa më e madhe janë të gjithë të shpejtë, sidomos Vinicius Junior. Dhe kam shtypjen e ka treguar veten në të dyja ndeshjet, duke pasur dy ndeshje specifikisht po themi dhe në anën e interpretimit ka qenë të dyat kundërta. Një ndeshje që ka qenë me Serbin që ka qenë shumë e vështirë, shumë agresive, dhe një ndeshje tjetër që ka qenë po themi me Zvicrën që ka qenë akoma më e vështirë për sa i përket anës taktike dhe mënyrës se si luajnë po themi europianët kundrejt brazilianëve. Por fakti që arriti të fitojë të dyja kam përshtypjen që është një nga ekipet që ka vënë absolutisht kandidaturën për ta marrë këtë. Për ta fituar. Tani do të shkëputim, do të shkojmë pak në Skënder Halili, aty ku klubi i Tiranës po kryen stërvitjen. Jemi me Ida Zavalani. Ida, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes vajza, përshëndetje. Jemi në lidhje të drejtë për drejtë këtu nga Skënder Halili, ku Tirana zhvillon dhe seancat e saj stërvitore, edhe pse Botërori vazhdon dhe kampionati është shkëputur. Kampionati kategorive në Shqipëri, sigurisht që stërvitjet vazhdojnë dhe neve jemi këtu me klubin e Tiranës, por për të folur më shumë për Katar 2022, kemi trajnerin Orges Shehi, i cili do të na japë një mendim të tij në lidhje me këtë botëror, për kë bën tifo apo e ndjek botërorin edhe gjëra të tilla për të shoqëruar. Mëngjes profesor. Mëngjes. Apo e ndiqni këtë botëror? Pa tjetë që e ndjek, edhe pse jo të gjitha ndeshjet, sepse përkoj dhe me orarin tonë të stërvitjes, edhe javën e kaluar kemi qenë skuadrë e grumulluar dhe stërvitjet kanë qenë double, kështu që shumë pak ndeshje kemi parë, por ndeshje kryesore kemi mundur që
që t'jemi gjithmonë duke i pasë, sepse është një eveniment që bëhet një herë në 4 vjet. Për këtë bëni tifo në këtë botëror, nëse nuk do t'jetë Italia skuadra që ju keni si skuadrë zemë, për këtë botëror këmë bështesni? Jo, nuk është kam skuadrë zemë në Itali. U bë vite që futbolin nuk po e shohim me këtë emocionin e tifozit, sepse kur fillon e luan vetë, pastaj ndjenja tifozdiku të ikën, sigurisht që është kur je fëmi, por pastaj vetëm në skuadra që ti kërkon në bështesë aty ku punon e para dhe skuadra jo kombëtare që nuk len asnjë ndeshje pa e parë dhe pa qenë për krahas i tyre. Pastaj skuadra tjera, nuk është se kam një skuadrë specifike që mund të bëj tifozdik, sigurisht që shoh me pak kënaqësi dy skuadra që janë Gjermania, që është pak nga e shkuar ose kaluara ime si fëmi, dhe Franca, sepse edhe ku kam qenë pjesë ekipit kombëtar, na ka qelluar që jemi përballë shpesh me to. I ta pyete pak shehin shpesh atë edhe disa lojtarë që ka vite që Franca prodhon dhe është në atë skuadrë top, pra duke pas gjithmonë lojtar të mëdhej në gjirin e vet. Këto janë dy skuadrat që i shoh më ndryshe se të tjera. Një pyetje nga studio? Po, i ta pyete pak, të lutem, trajnerin Shej, si po shkon kjo mini fazë përgatitore? Ka pasur ndonjë problematik apo jo, pasi edhe kanë të parët Supersfidën, Superkupën midis Tiranës dhe Vllaznisë në fillim të dhjetorit. Në 7 dhjetor luajnë. Sabina, interesohet si është ecuria në këtë fazë përgatitore duke qenë se jeni pjesë e Superkupës kundrejt Vllaznisë në sfidën e 7 dhjetorit? Tani, unë e thashe pak më parë që ne pas atyre ditëve pushim që ku ndërprej kamenati relativisht 5 ditë skuadrë u grumëllua dhe ndetë në grumëllim, duke arë duke bërë stërvite këtu në kompleksin tonë, nuk kërkonë që të levizni i ashtë, sepse shumë shpet në vjenë Superkupa dhe nesër është testi jonë përfundimtarë që kemi me Flamurtarin për të qenë pasaj gati me datën 7 në Superkupë. Gjendja është e mirë, skuadra ka punuar me seriozitet, na shqetëson vetëm pak dëmtimi i Toshevskit, që ka 2-3 ditë që nuk stëvjetë me skuadrën, por besoj që është një dëmtim që do ta kaloj dhe besoj se... E falenderojmë nga studio, Orges Shej. Të falenderojmë, profesor. Ne kemi tani për momentin edhe një tjetër lojtar, është pikërisht portieri i ekipit. Po, dhe të marrim thjesht një mendim për kë visari bën tifo në këtë botëror, duke qenë se dhe kohën e kemi shumë të limituar. Për kë bën tifo në këtë botëror? Portieri Tiranës. Një fanë se Leo Mesit. Po, portieri bën për Argentinën. Si të shdukur në këtë përballje? Po, Argentina kështë me thonë, fosë brujtës nuk është shumë mirë, pra ndaj edhe po të nëtonë me shumë lëtorë në mbruhet. Edhe po kohës i qikë si frikë, së në mëjë tërkohën, kër e dimë që Argentina kohës sulmin shumë të mirë. Edhe po ajo, dhe me thonë, në mbruhet e për penalizën që sulmin mështë jetë shumë i rëzikëshëm. Mendoj që je. E falenderojmë shumë Ida Visarin, të falenderojmë vetëm. Vajza, kjo ishte dhe lidhja direkte drejt për së drejti këtu nga klubi Tiranës. Së bashku do të takohemi sërish, dhere atërë, emision të mbarë. Falenderit shumë. Ndërkohë ishim duke diskutuar, Klodi, për Brazilin, si të duket kjo skuadër, duket se bën një futbol të këndshëm dhe nuk të bezdis asnjëherë. Brazili vazhdon, edhe pse, si që tha dhe profja pak më parë, që në fakt më përpare kemi pas pa kampionatet më me shumë dëshirë, kërse tani shpesherë në fakt në premision edhe unë e kam thonë në shkëthyre pak si biznes. Po, Brazili vazhdon të jetë Brazili dikurshëm. Unë kam pas fatin e madhë që në shumicat e olimpiadave të kemi pranë edhe futbolistët nga më të mirë të botës, sepse marim pjesë në kampionat, në olimpiad, por 2-3 sportistët dhe kapitenat e ekipeve janë dhe ato. Kështu që kanë dhe në spektakl, Brazili vazhdon, emrat e dikurshëm po e po, që kanë dhe në... Tani, unë ajsa kam parë, se nuk kam parë shumë se kam qenë jashtë Shqipëris, por Brazili me të vërtet është... Pretendent. Brazili dhe Portugali ajsa kam parë ndeshjet, jo të gjitha. Pse nuk duhet të luante Shaqiri dje?
Atre, ndeshja kishte shumë karakteristika për kundrejt Brazilit. E para, duhej njerëz të cilët kishin aftësi potenciale për të vrapuar jashtëzakonisht shumë, duhet të ishin agresiv, po themi në pjesën e jo posedimit të topit dhe kam shpresën që Shaqiri nuk arrinte dot të plotësonte të gjitha këto kushte. Duke pas parasysh që Zvicra mbroi me gjithë lojtarët poshtë linjës së topit dhe fakti është që nuk është apo gëzon për momentin si futbollist përgatitje fizike të jashtëzakonshme sepse luan e dim që ka shkuar në MLS në Amerikë dhe nuk i përgjigjes atij lloj futbolli edhe pse po themi në fush me Zvicër ishin futbollistë të cilët kishin aftësi të jashtëzakonshme atletike, përsëri ishte shumë e vështirë për të përballuar Brazilin. Arbi për të parë pak edhe Serbinë kanë brëndësi yje në skuadër, ndërkohë në këto dy sfida bëri më tepër rrëmuj politike sesa pik. Shko, kjo është një gjë tjetër, më shumë duhet të analizoja faktin anën psikologjike të futbollistëve dhe mënyrën se si aproçin që ka pas ata për këtë kampionat botëror. Kam shtypjen që po të shkoje edhe ndeshjen e papur, edhe ndeshjen e dytë, gjuha trupore e tyre ishin futbollistë të cilët e para nuk janë fizikisht pjesa kryesore. Mitrovic, Tadic, Kostić ka qenë i dëmtuar, Vlahović nuk ka luajtur fare, po themi këtë për post vetëm 5 minuta, po themi ndeshjen e parë. Ja një skuadër e cila nuk kanë qenë me mentalitetin e durë në këtë. Nuk kanë ardhur me mentalitetin e durë. Thjesht pjesëmarrës. Po Klodi. Si të duk kjo Serbi? Është specialistin këtë pjesë, unë vetëm jam dhe i qika dhe thare. Po kemi koment për gjithë rëmujen politike që bënë këto vendosja e flamurit, si në dhe më të zhveshjes. Unë jam shumë adetare, se jam si kosovare më origin, po kur nuk ke fazën, bazën kryesore, si që tha specialisti për këtë pjesë, do bërë show. Kur s'ke do të futbolin, do t'ke... Do ke shohën, se t'i shka do t'a bërë. Ose pa e vitushme, a pjesë. Nuk mundet të pëthemi të pretendojmë që ajo gjëshe pa e vitushme, ata njerës ashtu janë gatuar, ashtu besoj që du t'i jenë edhe për shumë vitet të tjera të ashme, brezat të. Po që, po në qofë se të flasim futbol, janë një ekip që kanë shumë gjirat mira, po problemi është që mentalisht dhe fizikisht nuk janë gati për të përbaluar këtë kompeticion. Qëti, me gjithat e Afrikanët, kam përshtypjen që edhe duhet i kesh parë si janë si tifos, sepse në botërorë me thënë të drejtën në kanë dhuruar ca pamje fantastike. Kur kanë qenë të pranitë në kompeticionet, ku ti ke marë pjesë, si janë si tifos? Shiojnë çdo gjë në maksimum? Po t'jap një shembull me Boltin, sepse po them pjesa në ngjyrë paksa, se po na marrin për racistat e shef. Jo, që kemi kujdes pak me këto. Dhe... Kur kam qenë, më duket në Pekin, në lojrat olimpike në Kin, dhe neve shkojmë autobus nga qendra ku neve flejmë për të shkuar në stadiumet tona, dhe ishim ullur në autobus dhe duke pritur tani për të nisur për me shku në fshatin olimpik. Dhe kujtuam se në ratë tërmet, sepse autobuzi po u tunte. Qa shojmë, Bolti bashkë me dy të tjerë, ishin duke festuar, ishin duke tundur autobuzën dhe duke bërë show, sëpse a shujen galat, a shujen din, a shujen maksimum, i shikon në gjdo moment duke kërcyër, dhe kjo është jeta në fakt, duhet me i pa shumë thellë këto. Duhet me i pa nga si festojnë Afrikanët në stadium. Ndërko arë për sot, Iran, Shtetet e Bashkuarat Amerikës, si e shek të sfit, gjithmon ka pasur konflikt midis këture dy vëndëve që do të qojnë në fushën e lojës. Po jashtë fushës është një ndeshje shumë e komplikuar, po të ka fillua ka gati 2 ditë që po themi para prije diçka e tillë. Për të analizuar brënda fushës, kam shtypjen që do jetë shumë e vështirë, duke parë pasysh që Irani, ndeshje në fundit ishte një nga ndeshjet e para më emocionuse po themi që ka dhenë ky kompeticion. Spektakl, sakrificë, gola deri në minutën e 93, gola të fitores të Iranit, dhe me thëmë drejten, ka disa futbolisht shumë të rezikshëm, Irani, pjesën e parë, si dhe mos të fazën surmuse, të shumë shpejt, agresiv, nuk duhet e letë për Amerikën, edhe pse Amerika ka gogja futbolisht, po themi që luajnë në Europë, luajnë në klube shumë të rëndësishme, me ndoj që dohet shumë e vështirë, sepse Irani mbrojt shumë mirë, me pjesën më parë që ka futbolisht shumë të shpejt e shvit zonat të dhe, mbit gjitha, kam shtypjen anë emocionale do jetë komplet tjetër gjë. Mirë, Irani Klodi ka kërkuar për jashtimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndjekim së bashku pse dhe kthehemi në studio për ta diskutuar. Rikthehemi në studio. Klodi, si të duket kjo kërkesa e Iranit? Kanë të drejtë, domethënë flamuri i tyre ka qenë pa stemën e Republikës Islamike. Tash shumë të drejtë apo si që e tham, politika kudo që hynë, prishë punë. Gjitha të unë kam parë që
ka pasur goxha disiplinë këtë kampionat dhe janë dhënë disa mesazhe goxha të forta si pro gruas, kundër dhuna, kundër grave në Iran. Se ku hy politika hyrë muj. Në sport kategorikisht nuk duhet të kenë lidhje njëra me tjetrën. Absolutisht, neve kur kemi marrë pjesë në për olimpiada, në për botërore europian, ka qenë Palestinë dhe Izrael. Shpeshherë kemi qenë në tavolina ngjitur dhe biles në parakalime shumë na ka pas rast që ne shqiptar kemi qenë mes Palestinës dhe Izraelit. Për të mbajtur balancën. Jo, shumë komod. Asnjëherë nuk kemi pas rëmuj, po aty kemi marrë vesh që i kemi pyet nga një nga Palestina, kemi fikokun po ju nga Izraeli. Dhe kemi ndetur kështu, por kanë dhënë mesazhe jashtëzakonisht se sporti është në fushën e lojës. Sporti është gjëja më e mirë që jep mesazhe paqe. Nuk ka normalisht sportistët nuk para ndikojnë. Më shumë politika bën dëm dhe është e vërtetë që bën dëm, sepse edhe kur kemi luajtur më para jashtë, domos në këtë njerëzit po themi më të afërt, kemi pas nga Serbia, nga Malizi, që janë totalisht. Mendoj që njerëzit e thjesht, sportistët e thjesht nuk kanë. Realiteti juaj nuk ka lidhje me atë që duan të japin. Për ata që kanë provuar kuriz, nuk ka lidhje fare me ato që paraqitet, po themi ne. Okej, tani do të kalojmë në një lidhje direkte me nesh gazetari Bledian Koka. Bledi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Faleminderit që jemi ne. Të përshëndesim nga studio. Ne po flisnim këtu në fakt pak për çështjen me Tiranën edhe SBA-s. Ti je një njerëz që merr dhe me sport dhe me politikë dhe me gjithçka. Një koment donim për këtë ngjarje të lutem. Shiko, është e pritshme që të ketë, si më thonë, në këtë lloj ngarkesash, është e pritshme që, si më thonë, futbolli gjithmonë nuk mund mos ta prekë politikën, sepse më parë do veprojmë me njëra tjetër, mos më thonë që shpeshherë politika, si më thonë, ndoshta e përdor edhe sportin dhe e ka përdorur edhe në të shkuarën për të lloj supremacie. Ka ndodhur kjo në betejat e mëdha të shahut, betejat e mëdha të po themi të shumë sporteve të ndryshme, kështu që është e pashmangshme dhe sigurisht që Irani për shkak të konflikteve që ka me SBA-n dhe atë tensionin e për çështjen e armëve përthamore, sigurisht që nuk mund ta lindte jashtë, si më thon, jashtë mundësisë për të ngritur një si më thon, një furtunë në gotë edhe në këtë rast. Megjithëse un jam sërish gjithmonë tek fakti që futbolli duhet mbetet vetëm në kontekstin e sportit dhe gjithmonë duhet shmanget politika për çdo lloj agjende tjetër, e cila mundohet që përmes si më sensitivitetit që krijon sporti, të mund të ndikojë edhe tek njerëzit. Pra kjo mendoj që është, si më thon, është krejt e tepruar, por në fund fare bota është dhe kjo. E vërtet, Bledi, dhe të gjithë mendojmë kështu, po na zbulo pak me kë je tifoz, ke një skuadër të preferuar, apo edhe ti si pjesa më e madhe shqiptarëve me Italinë, që mungoni këtë botëror? Jam me Italinë, që është e vërteta, pra simpatizoj Italinë, kur s'luan Shqipëria në botëror, dhe jenë se këto vitet e fundit nuk pare kanë luajtur, detyrimisht s'ke këtë si nëmë përbalë në supportin për Italinë. Unë jam me Italinë, me thëndre, edhe në përqe Italinë nga aspekti i kulturës, i gjuhës, i muzikës, si më thënë është një kash një loj, le të qojmë këshu përkatsie në raport me atë që ne ndajmë, atë mënyrën si ata. Dhe nuk është si jam vetë mund, si më thënë, Italia është një loj trend, është një loj dëshirë, është një loj pasioni. Po të dhe që Italia mungon, ke një skuadrë që mendonë, se ndoshta është pak më shumë favorit ose që të pëlqenë, kush është Nesbula? Botrori, si më thonë, ta imponon, pa tjetër që ti të marrësh një loj anë, të bësh një loj tipus dogës në fund, se unë për vetë unë e përqirë shumë futbolin, e ndikë shumë futbolin në gjithë dimensionin e vetë, në Shqipëri, e jashtë, si më thonë, dhe pa diskutim që Botrori nuk mund të bëjë përjashtim në këtë. Ti bën dhe analiza teknike, Bled, për Milanin, për Tiranën, je gati si një trajner me të show, me postimet që bën në Instagram. Ka, domën duke ndikur për një kohë gjatë, si më thonë, ditë do s'do, kreon një lloj pritshmërie, kreon një lloj kështu kritike, po për të përgjigjur pyetjes tuaj të parë, po un jam, domën kam një lloj simpatie për Portugalin, po më shumë se sa për Portugalin, e kam për Cristiano Ronaldo, për cilin mendoj që është lojtari më i kompletuar në botë. Dhe deri ku do shkojë Portugalia sipas mendimit tënd? Kritik. Shikojeni se çfarë ndodhi ditë, domethënë. Shikojeni se çfarë përgjigje është e djeshme, përgjigjësi unë mendoj që Portugalia është një nga skuadrët, një nga valit më të mirë që kemi parë të paktën në 20 vitet e fundit, duke parë me atë që kanë me sfush, duke parë me atë që kanë mbrojtje, por duke parë dhe atë, unë mendoj që
katër janë skuadrat që i kanë, si më thonë, të katër e partet, si më thonë, të mbuluara në mënyrë më së cilësore edhe kur ka nevojë për zëvendësime. Pa diskutim është Franca, Brazili nuk diskutohet, mendoj që gjithashtu të njëjtin, si më thonë, mundësi për të bërë zëvendësime, pra për të patur dy skuadra të ndryshme, një në stol dhe një në fushë, ka edhe Britania e Madhe. Dhe besoj që po edhe Portugalia futet në rangun e këtyre të katërve. Gjithsesi, pastaj ka të bëjë edhe me çështjen e ekspertit. Ndaket një tin mendim me Klodiana Shalën se edhe Klodi e veçoi pak Portugalin. Po, është nuk është se veçojmë ne, është që vetë cilësia që kanë futbollistët profesionalist. Nga ana profesionale është. Nga ana profesionale kush përgatitja fizike gjithë. Tek Portugali, e kam pas të edhe Rafael Leão, që është i shpisë time tjetër. Tek Milani, pa tjetër, e dim, nuk mungon një pjesë e Milanit kudo. Bledne, të falenderojmë shumë që ishe me ne, do donim të ishe në studio, por për hir të angazhimeve të tua, të patëm në një lidhje Skype. Faleminderit shumë, të përshëndesim. Ndërkohë ne vazhdojmë diskutimin në studio e përmendëm paksa Portugalin si të duk, dje Portugalia e Cristiano Ronaldos. Si të duk dhe Fernandes. Është ekipi mirë, është ekipi cili ka shumë futbolistë, po themi, të talentuar. Një nga këta vazhdojmë, po themi, Ronaldo të përdisoj ato rekordet e thyre atjera, por mendoj që në qoftë se, po themi, në esurim më vonë, do ketë një ekip më të konsoliduar dhe do ketë vështirë për të bërë gjëra të mëdha në këtë kompeticion. Për të kaluar pak sa tani tek Ekuadori dhe Senegali, duke parë karakteristikat e të dyja skuadrave, kush të duket më favorita? Ekuadori, po dish. Ekuadori. Për çfarë arsye, nga ana duke parë edhe sfidat deri tani, apo ka diçka më shumë se sa? Një nga gjërat më kryesore, karakteristikat më kryesore këtij ekipi është një gjendje fizike jashtëzakonshme, një futboll ultra ultrasiv, intensitet jashtëzakonshëm, moshë mesatare diku te 25.6, po themi si moshë mesatare, janë shumë të rinj dhe pjesa më e madhe janë të gjithë luajnë kryesisht 3-4 veta luajnë Premier League, kurse pjesa tjetër luajnë në Francë. Megjithatë te Ekuadorit edhe një barazim. Është vërtet, edhe një barazim, por mendoj që nuk do ta nëse do jepet mundësia, po themi për ta, mendoj që Ekuadori di të bëjë vetëm një mënyrë loje, që është ajo intensiteti dhe pressing ulart. Duke pas parasysh që ka dhe një golashënues si Ener Valencia në përbërje, mendoj që nëse do jepet mundësia, sigurisht që do merrte 3 pikë, sepse si asnjë ekip tjetër, Ekuadori ka qenë një ndër ekipet cilat ka bërë të dyja ndeshjet, ka bërë ndeshjet jashtëzakonshme agresive, intensitet dhe ultra ofensiv përpara për 90 minuta. Klodi, nga ana tjetër, Holanda ka qenë gjithnjë një ekip shumë elegant. Si të duket kjo e tanishme, e ke ndjekur apo? Un jam vetëm me historinë atë me ekipin e Holandës. Me atë të famshmin emrin në Londër 2012 kur un u operova. Dhe isha ullur në barin e fshatit olimpik dhe po friqa me një person, sportist dhe i, dhe shifsha doktor Melo Strejnë e dy tjerë që ma bone. Kërkoj foto. Unë përqaj shalli në shtullë dhe skurizore, për gjuri, duke folë mate. Dhe si përfundim marve që e ishte kapiteni Holandës. Dhe mos ka qenë Robeni, se e një si murator. Ishte. Po për ty, Holanda e tanishme? Edhe ti ka tove pak më pare një ekip, po themi, intelektual, i ka pa diskutim që është një ndër ekipet, po themi që ka shumë futbolist cilësor në përbërje, por ende realisht nuk ka bërë në një loj të kënaqshme për sa i përket. Por, është dhe një specifik tjetër në kompeticion që ndeshja parë është komplet tjetër gjë, e dyta nuk ngjan me të parën dhe sa më shumë futesh kompeticion, sa më shumë ecën përpara në këtë kompeticion, edhe skuadra si duket fillojnë e kuptojnë dhe vetveten dhe se çfarë mund të përmirësojnë në vazhdim. Besoj që kapacitetet i ka për të përmirësuar, por me të gjithë një në pikë pyetje, intensiteti dhe agresiviteti që kanë për 90 minuta. Me gjitha të sot do të ketë më thjeshtë, sepse Katari është tashmë i eliminuar. Pa tjetër. Do të luajnë për statistikë. Pa tjetër. Jo, mendoj që ka mund, duke pasur edhe një shansë të mirë, sepse ka lojtarë në përbërje që mund të zvëndsojnë dhe të japë frymarrjet pak në atyre që kanë bërë më shumë minuta dhe duke rezervuar, konsumuar sa më pak energji për ndeshjen që është përballet direkte, po themi. Mirë, tani le të shohim së bashku një kronik vërtet interesante se si e ka ndjekur kampionatin e familjen mbretërore të Katarit dhe si e ka ndërtuar skuadrën dhe kthehemi sërish në studio.
Rikthehemi në studio. Klot, bërë një koment për ushtrimet e skuadrës së Katarit. Se po mi nxirë një gjithë orlishet e një. Si të duken nga ana përgatitës? Filistarët shkret në qëtë bëndin, ta një ani, ato janë njoft me njën i tjetërin ditën e neshjes, futbolistët, që ka bënd zemi e para. Kanë bërë dhe një grumbullim për disa muarë, sepse luksin ata e kanë, dhe më thënë, ne pam, po familje mbretërore Arber, si eshe kom të ndeshjen? Nuk ishin të rehatshëm ato koltushe që ishin unë? Shumë duke se ku nuk ishin të rehatshëm. Normalisht njerëzit ulen në një këndë aty shtrien shikojnë dhe shumë. Po nuk ka, nuk ka, nuk do kenë, nuk do kenë që të... Po si është e mundur, gjitha të bura mblidhen në një dhomë dhe nuk e shohin në stadion. Pa, e që shumë... Po tani ata janë shumë të rëndësishëm për të vajnë stadion, shumë që duhet vi stadionit e këtë. Ka pasur dhe personalitet, a duhet vi stadionit, duhet se ka pasur dhe personalitetet e tjerë. Me gjithatë të klot, ndërtimi i Katarit edhe i Dohës është i arzakonshëm. Të piketuar të botës i keni në Katar, për këtë punë janë, për zhvillim, për futbol nuk janë, kështë ishe mësë lodhë në këtë. Mirë, për të kaluar tani tek Anglia, unë i si pretendent e kryesore Klodin, ndjes, ashtu si që ka bërë prej kohë, është këtë momenti që ta kthej, ndoshta kupën is coming home, thonë gjithë kohës, është këtë momenti? është thënja. Të ngili vetëm thënja, besa. Vetëm thënja. Janë shumë largë. Janë largë. Shka rëmën, po është Brexit edhe nuk dëmë. Shushë nuk mund. Do të kaloj nuk mund. Arbë nuk mund të bëndë një surprizë komshit. Gjitur se kemi derbi në botrarë. Po, është e vështirë. është e vështirë. është e vështirë se Franca është një ekip shumë i fort. është një ekip shumë i fort. Wellsi. Më Wellsi më folë. Por kam përshtypjen që Anglia bën mirë deri diku, pasaj kur vimë momenti po themi për të bërë gjërat e rëndësishme, asnjë nuk ja ka dalë. Ndoshta kjo për shkakeve mënyrës si në raportet që janë ata me vendin e tyre, është pak specifike mënyrës si përjetojnë, po themi anglezët në Angli dhe vetë futbolistët po themi kur vend luajnë, sidomos ata që janë futbolistët me ngjyrë. Vjet kanë pas probleme, mos e rauni Saka që humbi penaltinë etj. U marginua për një pjesë të madhe të kohës pasaj kur Vajti filloi të luajë me Arsenalin përsëri për flitje, po them flitje për mirë, por gjithsesi është shumë e vështirë që të përballosh atë lloj presioni kundrejt medias angleze. Apo po, anglezët le të themi nga ana fizikut nuk i penalizon asgjë, kanë përshtypje në fushën e lojës. Është shumë mirë ana. Është gjithmonë, është ka shumë ana psikologjike që ndikon tek ata që kur arrin në një moment kulmi, pastaj çfarë problemi ka si e shikon ti? Para në ana psikologjike janë futbollistë secili nuk janë mësuar të fitojnë kompeticione kaq të rëndësishme. Asnjëri nga ata nuk ka asnjë lloj eksperiencë në këtë drejtim. E dyta, kanë shkuar deri diku, por Anglia ka qenë dhe më mirë, ka pas futbollistë edhe më të mirë më parë dhe nuk ka bërë dot gjë. Kjo për shkak të grupit, thashë, kjo për shkak të mentalitetit që ata kanë dhe kam shtypjen që Southgate në momentin që ka bërë, po themi edhe për zgjedhjet, ka lënë edhe 2-3 futbollistë të tjerë të cilët janë shumë të rëndësishëm, mendoj, do të ishin shumë të rëndësishëm, por janë lënë jashtë pikërisht për shkak të ujrave që apo korrenteve që lindi në momentin që bëhet përzgjedhja e futbollistëve. Harry Maguire nuk është asgjikundi, po themi, Manchester United, ndërsa që nëmbrojësi që është me pasaportë angleze i Milan i Tomori nuk është përzgjedhur për shkak se nuk duhet futej Harry Maguire, duhet ishte se zgjidhni. Që është një lojtar në fakt Tomori është lojtar shumë i mirë dhe po bën sezon shumë të mirë. Ka fituar kampionatin italian, luan Champions League në nivele jashtëzakonisht të larta me Milanin, kështu që kjo ka e para kjo ka qenë një nga problemet dhe nëse ka ngritur shumë tymnaja përreth seleksionit që ka bërë Southgate. Megjithatë Kloti kam një pyetje duke mbetur pak tek pjesa fizike. Në këtë botëror neve kemi parë që minutat shtesë kanë qenë pa limit. Mesa një ndeshje futbolli nga 90 minuta ka shkuar në 100 minuta. Sa indikon kjo lojtarëve nga ana atletike, domethënë mbilodhje muskujve mund të shkaktoj dëme për vazhdimësi në botror? Nëse pat se u bë buje madhe për Ronaldo që hëngri diçka në zori, po janë veshjet për kace që ne i kemi me xhepa për të mbajtur ushimin, ato marrin shtesë dhe ushim për pjesën e lodhjes. Kështu që janë të përgatitur, sepse nuk janë përgatitur vetëm për 90 minutë, që janë përgatitur... Nuk janë edhe më tepër. Absolutisht. Kush ka bërë fazën përgatitore dhe është sportist fazët sportistë respektojnë çdo rregull. Absolutisht, kështu që
për mua nuk mendoj që ka... Nuk do të ndikoj. Ja. Ndërko, Klodi, për të mbetur edhe tek Anglia dhe Wales, nuk kemi përball vetëm dy skuadra, por edhe dy individ, dy yje, është Gareth Bale dhe Harry Kane. Bale i Wales dhe nga ana tjetër Harry Kane. Si të duken, i ke ndjekur si lojtar të paktën nga ana e sa mund të kesh parti, nuk po të kërkon askush për të. Un jam gjermane, kështu që jo. Arthur, si të duket kjo? Ke në hap të tjera. Si të duket kjo dysha përballë njëri tjetrit? Bale në 3 vjet e fundit ka bërë diku te 15 ndeshje gjithë dhe pjesë më të madhe i ka minuta golfi, kështu që kam shtypjen që po flasim për dy lojtar totalisht. Gareth Bale ka bërë historinë vet, kurse Harry Kane në këto momente është një ndër sulmuesit më të rëndësishëm në Europë për mënyrën se si luan dhe golat që realizon. Kështu që nivelet Wales-i nuk është se na ka ngrohur asnjëherë, po themi në këto dy ndeshje që ka në këtë kompeticion që ka bërë, dhe po flasim për dy nivele krejtësisht të kundërta që Anglia besoi do ta ketë edhe luksin të bëjë rotacion në ekip, po vetë fitojë ndeshjet. Tani kemi tani një lajm interesant, shumë interesant, edhe lajm i mirë. E marrim vesh nëpërmjet kronikës dhe kthehemi ta diskutojmë. Kthyer sërish në studio, arbër një lajm ekskluziv nga një gazetar spanjoll që ka marrëdhënie shumë të afërta me Benzema. Ka publikuar pikërisht këtë lajm, ndërsa lajmi tjetër është që Deschamps nuk e ka hequr nga lista Benzema. Po, që nuk e ka hequr nga lista është vërtet. Këtë po them si informacion e kishim, problemi mendoj që është një gjë shumë e mirë në qoftë se po themi do arritë. Unë vetë dija që ai ka një problem që nuk do të arrinte dot po themi të luante në për të rikuperuar për të luajtur në ndeshje pavarësisht se është grumbulluar. Gjithsesi edhe në qoftë se është rikuperuar deri diku, mendoj që me formën që ka me atë lloj me dëmtimin që ka pasur, mendoj që nuk do ta ndihmoj sa duhet, edhe pse është top i artë e tjera është shkole... Nuk do të jetë një plus. Jo. Nuk mendoj, ndoshta një prezencë, po themi për anë karakterit, për atë që është ai, për figurën që është, sepse normal kur është Benzema në fush, tjetër frik ka në kundërshtarët dhe kur nuk është, po gjithsesi ka futbollistë që për momentin ekipit mund t'i japin shumë, është Thuram, është Giroud në atë pozicion që janë gëzojnë dhe një formë shumë mirë, kështu që nuk e ka Franca po themi problemin për të zvendësuar atë rol. Po të ishte në formë të mirë Benzema, patjetër që është një diçka ekstra në krasim, po themi me këta dy futbolistë që unë përmendam pak më parë. Megjithatë, Klot, kur ikën një lider, sa ndikon edhe në anën psikologjike në skuadrën, në dhomat e zhveshjes? Nëse lideri ka qenë fryma e ekipit, absolutisht që ndikon shumë, jashtëzakonisht shumë, sepse është fryma. Megjithatë, Arber, Franca e fitoi botërorin edhe pa Benzema. Pikërisht, të po them që me sa duket, po lideri Real dhe ai që bëndi totalisht diferencën është Mbappé, kështu që shifrat flasin vetë, triblimet, golat, asis që jep, sa inciziv është ai në situatat saktuara, të jep mënyra loje për të luajtur, mund të luajë Franca, mund të luajë mbrapa, mund të luajë përpara. I ka skema parë, për e përfundon. I ka të gjitha mundësitë Franca dhe mënyrën për të sulmuar kundërshtarët çfarë do lloj forme. Me ato skema që ke parë ti, skemat e Deschamps, a ka vend për Benzema, se duket sikur Mbappé dhe Giroud kanë një kimi tjetër? Pa tjetër, nuk më... Gja po ecën mirë. Shka, nuk më themi që s'ka vënd, që ose do të kishtë një Benzema, po themi që ishtë në atë pa tjetër që do shtoj diçka ekstra, atë që jep Benzema, nuk e jep Giroud, por prezencën që jep Giroud në brenda zonës, në 16 metra, ndoshta nuk e jep Benzema për sa i përket anës fizike. Por Giroud, me thënë drejtën, bën të luaj mirë ata që vinë për rreth, si satelit, Mbappé, Griezmann dhe ndonjëherë Coman, kush mund të luajë në krahun tjetër, kurse në momentin që është Benzema të gjithë kondicionohen dhe duhet pak a shumë që të jenë sinkron. Ka ndonjë si themi rilindje këta lojtarë, sepse Giroud edhe tek Milani po ecën shumë mirë, edhe me Francë po ecën shumë mirë, edhe pse është në moshën 35 vjeçare në Moskaboj. Shiko, për ata që po themi merre me këtë lloj biznesi me sportin, e kuptojnë që Giroud është një futbollist i jashtëzakonshëm, pavarësisht se ndoshta njerëzit që shkojnë sportin për qef nuk e kuptojnë dot rëndësinë se sa punë realisht kryen ky futbollist në fushën e lojës. Por e them gjithnjë që jo më kot Milani e mori, jo më kot ai po bën shumë mirë dhe për mendimin tim edhe në këtë kompeticion ka për të bërë shumë mirë sepse jep diçka që asnjëri nga profilet që ka Franca në këtë moment nuk e ofron dot. Folëm për shumë yje, Klodi, ndërkohë do të jetë ky botërori Mbappé, më sa e ke ndjekur rekord pas rekordi, ka barazuar rekordin e Pelés për golat e shënuar. Dhe është vetëm 24 vjeç. Për mua është një talent. Është
ka bërë mime Paris Saint-Germain, duke se është në super form tashmë. Është atlet i shkëlqyer. Është atlet i shkëlqyer. Është lojtar i shkëlqyer, është edhe ka një lërmit papamë në fush. Në të gjitha. Po, patjetër. Ka fituar botror 20 vjeç. Por ti Klodi kush është atlet i shkëlqyer, do të jetë edhe lojtar i shkëlqyer apo jo? Në fush po. Patjetër që po. Në fush po, sepse ajo është fryma, fuqia. Baza kryesore. Kush ka qenë për Klodin lojtari më i mirë dhe atleti më i mirë? Ju thash jam gjerman, unë jam akoma me të vjetrit, jam me Bierhofin, nuk e trastoj kur, që ishe mos... Po, ka të rinë të gjermanisë, nuk ka të rinë më nga të rinë. Ska janë të lodhur. Ndërko, Arber, si e shehe curin e Mbappe, si është Mbappe i kësaj France në këtë botëror, si e shehe? Po, futbolisti jasë zakonshë, futbolisti cili determinon në shdo kohë, në shdo moment, në shdo ndeshje, dhe është praktikisht e pa mundur, po themi, për ta përballuar. Po të shikojmë dy ndeshjet e para, është që në 20 metra apo në 10 metra të merë direkt 3-4 metra të lëmë brapa, kështu që ajo specie e zakonshme, teknika që ka në specie e sipër, është një gjë jo më kote ka fituar kampionatin botëror, është bërë kampion bote 20 vjeç, kështu që kam shtypjen që këtë lloj emocioni dhe këtë lloj përgjegjësie është mësuar që u ka qenë shumë më i ri. Vin goxha i pjekur tani në momente. Vin me agresivitet për ta marrë sepse është ai në këto momente realisht ylli vërtet i ekipit. Kështu që nuk kemi as Benzema, nuk është as Pogba, Griezmann është po thuaj se është në perëndim edhe pa Griezmann, nuk është më. Kështu që është ai pika referimit, ai ylli që Faneri që shëndrin le të. Me topi arti artshëm, sipas të gjithë gjasave. Me shumë gjasa që se do fitoj dhe Champions League-in patjetër. Mirë, Klodin e lodhëm me shumë analizë, me shumë ndeshje, kështu që ta shqetësojmë pak me humorin e çunave të Ngop Medias. I shohim së bashku. Do ta nisim këtë super emision me një fakt interesant në lidhje me historinë e Shqipërisë. Thonë që Gjermani fundit është larguar nga Shqipëria në 29 nëntor të 44-s. Megjithatë, ky fakt është tërësisht i pavërtet pasi unë kam në lagje komshin gjerman që ende s'janë larguar. Fatkeqësisht, të dashur miq, tani është momenti të lidhemi me Sabiren, edhe pse nuk është dëshira ime, jam e detyruar nga regjia, s'kam ç'a të bëj. Gjerta ç'a të bëj që jam pa qef, pa dia unë ç'a të kisha bërë. More vesh, mora thuaj. Edhe sonte jam në sheshin e qofteve. Tani unë e kam hedhur jetën, të shojmë ç'ar ka zënë. Haj me mua ti kameraman. Po lëri mora ti Instagram se të dolën sytë, s'lujnë bëth butin. Oho, tashi. Si e një herë? Mirë jam që shirë. Keq e mos më keq, po ke pa në qik futbol. Po qa futboli, thua e motre, qa futboli, akoma të futboli keni ngellur ju. Futboli është demodet keqen. Futbol shifi ma herën e kur ishim qilmi. Qkuptim ka që është 22 bura që bredhim bas topit. Tani unë shohë gjera të tjera. Unë nuk mendoj që futboli është demodet, bile e shumë në mod. Po nejse ju qfar sportin ndihni? Shohë keq. I kam fiksim këta rej Misterion Batisten, atë Bogimanin, a i që ha krimba e ke parasysh, më përqenë John Cena, Eddie Guerrero, Ramet Past. Më falë, po ju duhet a dini që keqi është falso, nuk është i vërtet. Gjithë ka është aftrim aty. Po qa falso thua moj, aty kërcet kariga kokës ti thua falso. Po ti është falso, s'do vinde ambulanca një mdy. Atere, zotri, ju qëfar sporti shifni dhe ju lute mos më thoni që shifni keqë si shoku juaj se do mërzite. Jo, nuk shoh keqë. Mashallah, atere, qëfar sporti keni qef ju? Unë shoh tavullë. Tavullën, e qudishme, herë parë që dëgjoj, ku transmitoj kampionati i tavullës? Po nuk jepe televizore. Po ku jepet, mori, është live stream në YouTube, në Facebook, a ku? Po jo, moj qate, parkurinja me pensionistat, gjdo më gjesë. E po mirë, pastaj suksese gjithë të mirat. Vazhdo. Hygerta thagma këtu në shesh, që nuk dëgjon më i motër. Për sonte kemi të ftuar personin më pak të rëndësishëm nga partia më pak e rëndësishme, Endrit Brahimlarit. Hygerta, faleminderit për ftesën. Jo, në fakt, unë sftova ty në emision. Mirë, faleminderit. Unë doja të ftoja Petrit Vasilin, po se di pse më erdhe ti. Petritit po i flinte maçin në prerë dhe nuk donte të çojë se e zgjonte. Edhe dërgoj mua si përshfundim. I këtha në mere ca cigare. Si ato porosit e Ali Ekspresit do i gjerta. Fiksë, tjetër që porosit, tjetër të vjenë. Nëse vazhdo, Luli. Jo, vazhdo me këta tjeret me mirë. Mirë, do vazhdoj dhe do këthen të ti përsëri më vonë. Mirë, po më thuaj kur të këthesh se më mka pa mendje.
Kalojmë nga 15 kaçi. Më kërta po shqyrë moj kam një orë që pres. Po hëmo dhe ti tashi. Po si ftoti mas, i ftoti mas. Po duro, duro. Ftoti mas. Duro. Do isha në shpinë ngrot dhe këtu të ty. Na bënoj pëtjet pakte. Mos trim kot. Do të ta bëj një tani. Ma bëj. Si po të duken festimet e 28 nëntorit si vjet? Po pse fest është kjo? Fest pa tort. Po që kuptim ka gjithë kjo më ju gerta. Ashtu. Baj mënë për 100 vjetor. Kur ushtrua torta 500 metro mund me sheshit. Po, ajo po. Që gjithë lezeti. Unë për vete kam vajt me mistri dhe kam bushur dy kova plot. Ashtu. Ne kemi shtyrë me atë tortën deri për vitri. Atere po që ishte fest, ishte atmosferë. Ja, pyet e Brahim Larin se a i ka qenë. E, kam qenë edhe unë aty o i gerta. Ashtu, e? Ka qenë një atmosfere e pa përseriqime. Baj mend që kisha zënë një cep ku torta ishte e pa shkelur që thua ti. Se kishim bërë këmb. E dhe një të nxjerë tasin nga gjepi, mbush tasin e ha, mbush e ha. Kur kujtojmë një moment, ore mos po mbas ko me këtë tasin unë, pse si futen fshaqe me duar më mirë vët e vët. Edhe aty u bë pastaj kasapan, si që dhe u pa. Okej, okay, rikthehemi në studio pas të qeshurave. Tani do të bëjmë një parashikim për të mbyllur ndeshjet e sotme në orën 16:00 kemi Ekuador Senegal dhe Holand Katar. Arber. Mendoj se Ekuadori do fitoj, mendoj se Ekuadori do fitoj, kurse Holland Katar fiton Holland apo. Klodi, ti si ishe? Ekuador Senegal? Nuk e trastoj shokun me këtë. Nuk e trastoj. Okej, më pas sotme vetë. Sfidat është e lehtë këto sot. Arber, Iran, Shtetet Bashkuara të Amerikës. Besoj se mbaron barazim. Barazim. Plodi? Irani kam frikë. Irani. Po mirë, edhe jemi ndim tani të paktën, ndërkohë sfida tjetër e orës 20. Wales, Angli. Pa Anglia, po dish. Angli? Angli. Mund të surprizojnë apo nuk ka vend? Jo, jo, s'ka vend për surprizë. Okej. Okay, atëherë siç thonë të ftuarit, nuk ka vend për surpriza sot. Ju falenderojm që ishit këtu me ne, ju morëm nga koha juaj. Me mua dhe Sabinën do të takohemi nesër në mëngjes sërish në orën 10, ndërkohë që do t'ju lëm në transmetimet e Në transmetimin e rrjetit të radio-televizionit shqiptar me të katërta sfidat me emisionin teknik me kolegët Kristo Thoma dhe Alban Asani dhe në dark në orën 22 me shohun e mbrëmjes Katar 2022 me Ygerta Sakon. Shemi sërish të bashku nesër, mirëpafshim. Mirëpafshim.